Grabitet prokuroria e Durrësit, agresorët nxjerrin jashtëloje kamerat e sigurisë dhe marrin kompjuterin e njësisë task force dhe disa dosje sekrete hetimore. Prokuroria dërgon për ekspertim në laborator të huaj audiopërgjimin e dëshmitarit Tik, setuesit nisin edhe verifikimin e pasurisë për vëllain e ministrit të Brendshëm. Opozita bllokon parlamentin dhe nuk voton rezolutën për hapjes së negociatave, reagon kryeministri PD me skenar për destabilizimin e vendit. Autoriteti kombëtar i ushqimit sekuestron 107 tonë mish, ngarkesa e ardhur nga Brazili e kontaminuar me salmonel kishte si destinacion tregun shqiptar. Mbrëma zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Persona të panjohur grabitën gjatë natës prokurorinë e Durrësit duke vjedhur dokumente shumë të rëndësishme. Agresorët nxorën jashtëloje regjistrimet e kamerave të sigurisë e më pas morën kompjuterin dhe dosjet e shefit të njësisë task force. Afrim shehut, burimet bëjnë të ditur se ato lidhen me hetimet ndaj krimit të organizuar. Prokuroria e Durrësit ka rënë sërish shprehje grabitjes për herë të dytë brenda muajit maj. Personat të paidentifikuar kanë hyrë gjatë natës dhe kanë mbastisur zyren e prokurorit Afrim Shehu, i cili është emëruar disa muaj më parë si shefi task force-s. Burimet bëjnë të ditur se autorët kanë mundur të marrin materiale edhe në zyren e një oficeri të policisë gjyqësore. Ngjarja është konstatuar mëngjesin e kësaj dite rreth orës 6:30 nga pastruesja e institucionit, e cila ka parë dyert e dhunuara dhe ka lajmëruar menjëherë policinë. Sipas organit të akuzës, fillimisht autorët kanë hapur me forcë derën e zyrës së serverit, ku kanë dëmtuar dhe kanë marrë pajisje elektronike që regjistrojnë kamerat e sigurisë. Po pas ata janë drejtuar në zyrën e prokurorit dhe oficerit të policisë gjyqësore. Sipas burimeve, autorët kanë mundur të marrin kompjuterin në zyrën e prokurorit Afrim Shehu, i cili ka shumë çështje nën hetim që lidhen me portin, doganën, bashkinë dhe hipotekën. I njëjti prokuror është duke hetuar edhe shumë persona të tjerë që dyshohen për lidhje me grupet kriminale të qytetit, si dhe për pastrim parash. Ndërkohë personeli i prokurorisë është duke kryer inventarin për të saktësuar se çfarë dokumentesh mungojnë. Aktualisht puna në prokurori është ndërprerë dhe askush nuk mund të hyjë, derisa grupi hetimor të përfundojë të gjitha veprimet për të bërë të mundur identifikimin e personave që kanë hyrë brenda zyrës së prokurorisë. Mësohet se godina e prokurorisë ruhej nga punonjësit e policisë private, por ende nuk dihet se si grabitësit kanë mundur të hyjnë në ambientet e brendshme pa u diktuar. Më 8 maj, autorë të paidentifikuar grabitën dhe dhunuan postierin e postës sekrete të kësaj prokurorie. Edhe pse kanë kaluar disa javë, autorët nuk janë identifikuar, ndërsa autoritetet nuk bën të ditur se çfarë dokumentesh i morën atij. Partia Demokratike reagoi pas ngjarjes në prokurorinë e Durrësit duke i quajtur atë një tregues të falimentimit të shtetit. Deputeti Enkelejda Libeaj deklaroi se në organin e akuzës u grabit serverit të dhënave, pasi aty ndodhen çështje të nxehta që lidhen me korrupsionin e qeverisë. Pikërisht në prokurorinë e Durrësit, ku pas denoncimeve të opozitës janë mbledhur të dhëna hetimore për disa nga çështjet më të rënda të krimit dhe të korrupsionit të qeveritarëve. Para 2 javësh, kësaj prokurorie ju grabitën dokumenta të rëndësishme të hetimeve penale. Kryeprokuroria e Durrësit, Donika Prela, jo vetëm që nuk mbajti përgjegjësi, por u gradua nga shoqja e saj, Arta Marku, me urdhër të Edi Ramës dhe të Fatmir Xhafës, si kryeprokurore e krimeve të rënda, në shkelje flagrante të ligjit për organet e drejtësisë. Ky akt sigurisht i ka trimëruar banditët e lidhur me pushtetin. Sot krimi ja beh mu në mes të zyrave të prokurorisë dhe i pashqetësuar grabiti serverin e të dhënave të hetimeve penale për çështjet më të rëndësishme të krimit dhe të korrupsionit qeveritarëve. Prokuroria e krimeve të rënda nisi verifikimin e pasurisë së vllait të ministrit të Brendshëm. Organi i akuzës konfirmoi se ka regjistruar 2 procedime pas denoncimit të Partisë Demokratike, si dhe kallëzimit të bërë nga Vreta Gron Xhafaj. Sipas prokurorisë, pritet përgjigjja e ekspertizës nga laboratori huaj. Më shumë se një javë pas publikimit të audiopërgjimit nga Partia Demokratike, e cila pretendon se i përfshirë në trafikun e drogës është vëllai i ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka nisur verifikimin e pasurisë së Agron Gron Xhafajt.
Ky hap i ndërmarrë nga organi i hetimit vjen pas akuzave të forta të opozitës se pasuria e tij do duhet i nënshtrojë verifikimeve në bazë të ligjit antimafia pasi është produkt i trafiqeve. Me anë të një njoftimi për shtyp, prokuroria e përgjithshme njofton se janë regjistruar 2 procedime penale, si për trafik të narkotikëve, ashtu dhe për kallëzim të rem. Dhe hetimet po kryen nga një grup hetimor i përbërë nga 2 prokurorë dhe 2 oficerë të policisë gjyqësore të prokurorisë së krimeve të rënda. Ndërkaq konfirmohet se veprimet hetimore janë duke u kryer si në Shqipëri ashtu dhe jashtë vendit. Organi akuzës njofton gjithashtu se materiali audio përgjimit është dërguar për ekspertizë në një laborator ndërkombëtar jashtë vendit dhe pritet përgjigje për të vërtetuar autenticitetin. Edhe seanca e sotme parlamentare u bllokua nga opozita, Lulzim Basha nisi fjalimin e tij por u ndërprer nga kreu i kuvendit Ruçi, ka solli më pas pushtimin e foltoris nga opozita. Pavarësisht largimit të kamerave, Basha vijoi akuzat përmes Facebookut, duke bërë thirrje për rrëzimin e qeverisë që sipas tij është e kapur nga krimi i organizuar. Lulzim Basha ishte i pari deputet që çeli seancën plenare duke denoncuar atë që opozita e cilëson skandali Xhafaj. E vërteta është se kushtetuta ka rënë, sa kohë në atë karike dhe në atë tjetrën që sot i kanë lënë bosh për faqen e tyre të zezë, janë të ullur Fatmir Xhafaj dhe Edi Rama, të cilët janë zbuluar si hartuesit dhe zbatuesit e një skenari kriminal, i cili ka për qëllim të mbuloj veprimtarin kriminalet Fatmir Xhafajt në ndihmë të vllajt tij Agron Geron Xhafajt, një nga bosot e drogës në Shqipëri dhe koka e drogës në Vlorë. Në përfundim të kohës së përcaktuar nga rregulloria, lideri i opozitës nuk u largua nga foltoria e për këtë arsye seanca u bllokua. Me ndërprerjen e seancës, transmetimin e parlamentit si çdo të njëjte e mori në dorë opozita, që këtë herë kishte ardhur e përgatitur për cilësi më të lartë të figurës dhe zërit. Lideri i opozitës Basha numëroi të gjitha rastet që tregojnë sipas tij se qeveria e mbështet krimin dhe është e lidhur me të, e për këtë arsye negociatat nuk do të hapen. Sipas Bashës, edhe për integrimin, qytetarët duhet i bashkohen tubimit të 26 majit. Ju jeni tradhtarët e vërtet popullit, që keni tradhtuar interesat e qytetarëve thjesht për xhepat tuaj dhe pasuritë tuaja, duke u lidhur dhe u bërë njësh me krimin organizuar dhe trafikantët e drogës. Ndaj ftoj gjithë shqiptarët pa dallim, bashkohuni me qindra mijëra protestuesit ditën e shtunë. Ndërkohë, aleatja e Partisë Demokratike Monika Kryemadhi theksoi se të shtunën opozita do t'i bindet vullnetit të qytetarëve. Protesta është atje, ne duhet ndiqemi nga qytetarët. Ne mund të jemi organizatorët, mund të jemi iniciatorët, por ne tashmë jemi pengi qytetarëve dhe do të bëjmë atë çfarë qytetarët do të kërkojnë në protestë ditën e shtunë. Edhe këtë të njëjtë opozita u largua nga parlamenti në përfundim të fjalës së Lulzim Bashës, pa u bërë pjesë e diskutimeve për ligjet e parashikuara në rendin e ditës. Ndërsa opozita braktisi sallën, shumica e kaloi rezolutën pro hapjes së negociatave të antarësimit, kryeministri i quajti sjelljen e PD-s një akt të pa shembull pa besie kundër integrimit. Rama foli edhe për audiopërgjimin e publikuar nga opozita, ndërsa bëri thirrje për të mos u bashkuar protestës, pasi ajo do të jetë një tallje madhe për qytetarët. Mazhoranca miratoi vetëm një rezolut në mbështetje të hapjes së negociatave për antarësime nga salla gjysmë e boshatisur e parlamentit. Kryeministri Edi Rama denoncoi bojkotin e opozitës për një çështje kaq të rëndësishme për shqiptarët. Por përtej Partisë Demokratike, Rama ju drejtua edhe qytetarëve, duke u kërkuar të mos i bashkohen protestës së 26 majit si një tubim që mbahet kundër hapjes së negociatave për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kush nuk i do negociatat? Po. Çdo shqiptar që nuk i do negociatat duhet iki në protest. Patjetër. Duhet bëj çmos. Shkoj atje dhe mos lëvizi që aty derisa të arrijë qëllimin. Negociatat të mos hap. Kush i do negociatat duhet ta di që me ose pa dashje shkon aty për të kontribuar për të kundërtën. Këtë ditë. Rama ka sqaruar sërish çështjen e audiopërgjimit publikuar nga Partia Demokratike, duke përsëritur se vllai i ministrit të Brendshëm nuk është pjesë e asaj bisede. Audiopërgjimi është pa lidhje fare me personin e akuzuar,
Po ju them që historia mbas autopërgjimit është akoma më e hatashme. Qa shikoni, janë vetëm aktorë, luajnë rolin. Kam shumë shpresë që do të dalin nga hetimi skenaristët, regjisorët dhe producentët. Rama theksoi se është shkencërisht e provueshme se zëri nuk i përket Agron Xhafajt. Prokurora thjesht duhet ta çojë atë material në një laborator shkencor të kujdo vendi partner me Shqipërinë. Ti bëj analizën shkencore dhe këtu nuk është çështje opinioni. Është me barr apo duket si me barr apo ka brenda jastëk. Këtu është çështje analize shkencore. Në një laborator shkencor që do thotë është, s'është. Sipas Ramës, pas përgjimit publikuar nga Partia Demokratike, fshihet një skenar për të destabilizuar vendin. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj është bërë pjesë e turit të llogaridhënies me qytetarët. Në një takim në 28 ai u tregua shumë i ashpër me opozitën, duke thënë se ajo kërkon të shkatrojë vendin dhe të krijojë kaos, vetëm që të mos hapen negociatat e antarësimit. Pas kthimit nga Olanda, një nga vendet skeptike për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, Erion Veliaj është takuar me banorë të njësisë nr. 8 në Tiranë. Kreu i bashkisë ka akuzuar opozitën se po përdor çdo formë dhe mënyrë për të penguar integrimin e vendit. Sot ka dy forca, pavarësisht si quhen partitë, por ka dy forca. Ka një grup i cili po mundohet që të rregullojë Shqipërinë, ka një grup i cili është i fokusuar në reforma, ka një grup i cili po mundohet që këtë rilindjen urbane duke filluar nga sheshi Skënderbej dhe deri tek sheshi në Malësit Madhe, në Koplik apo në Konispol, po mundohet ta bëjë. Ka dhe një grup tjetër, i cili thot njerëzve, o burra, ta prishim këtë punë. O burra, hajde vëjmë zjarrin vendit, hajde krijojmë tollovi, hajde vëmë pengesa njëri tjetrit, vetëm ne mos të hapen këto negociatet. Dhe fakti që sot jemi në këtë situatë, ku parti politike po mobilizojnë me kuçe me maç, me ca përgjime të sajuara aq keq dhe aq shëmtuar sa dhe një fëmijë që shkon klas parë në këto shkolla i vjen zor të besoj që ka parti politike që merren me këto histori. Vetëm që Shqipëria mos ta shohë një ditë bardhë. Veliaj u bëri thirrje qytetarëve të mbështesin qeverinë, deputetët dhe ministrat për të qenë një skuadër që punon për të ardhmen e vendit. Unë nuk habitem. Edhe kur po diskutoni me shokët si ka mundësi që ka forca politike që po e sabotojnë integrimin e Shqipërisë. Unë sa habitem. Unë i pash ata ke këndi lodrave. Keni pa forca politike që sabotojnë këndin e lodrave të kalamajve dhe siç duan të bëjnë 26 maj, ashtu i thirrën dhe atëre. O burra, hajdeni nga jeni vetëm të shkatrojmë lodrat. Dhe nuk mikën kur ajo pami nga menja. Ku merrnin ato gardhet e këndit lodrave, materialet e punës dhe i të rishin zvarr nëpër bulevard. Dhe prandaj nuk habitem që dhe sot kur kantieri më i madh është kantieri i Bashkimit Evropian, ata janë gati të sajojnë çfarë do lloj historie, vetëm që ne të humbasim kohë. Edhe ministri Bushati, pjesëmarrës në këtë tur të kreut të bashkisë, u shpreh se prioriteti i qeverisë është integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dy prej prioriteteve kryesore tonat, qoftë marrja e rekomandimit nga ana e Komisionit Evropian për të nisur procesin e vështirë të bisedimeve për antarësim me Bashkimin Evropian apo reforma drejtësi, kanë hedhur rënjët në këto 8 muaj dhe ne shpresojmë shumë që në periudhën vijim do të kemi tjera lajme pozitive në këtë drejtim. Veliaj dhe përfaqësues të kabinetit të qeverisë kanë prezantuar projektet që po kryen në njësi nr. 8 në kryeqytet. Monika Kryemati, e ftuar në emisionin 7-5 në Vizion Plus, ka pranuar se baza e LSI-s ka të vështirë të bashkëpunojë me antarësinë demokrate, pavarësisht marrëdhënies së mirë që ka ajo me Lulzim Bashën. Megjithatë, sipas saj, opozita po punon bashkërisht për protestën e së shtunës. Nuk është ashtu siç duket marrëdhënia mes dy partive të mëdha të opozitës, LSI-s dhe PD-s. Kjo për shkak se në bazë vështirësitë janë të mëdha, me gjithë marrëdhënien e mirë mes liderëve në Tiranë.
Është shumë e rëndësishme që bashkëpunimi i opozitës të shtrihet në bazë. Dhe nuk ka të bëjë më kjo sepse kujt përkatësie politike i përket këtij, sesa bashkëpunimi i këtij fronti opozitar që ne shikojmë që çdo ditë më shumë konsolidohet, se për hir të vërtetës mos themi që ka qenë lehtë, sepse është e vështirë, fillon nga njerëz të cilët deri dje nuk flisin me gojë me njëri tjetrin, sot duhet të puthen. Pra, domethënë mund ta bëjmë ne politikanët, por nuk e bën ai në bazë atje poshtë, sepse mos harrojmë që edhe lidhjet janë shumë të drejtë për drejta. Por implementimi në bazë ka filluar për sa i përket kur njerëzit bashkohen në një kauzë të cilët i përmbledh të gjithë. Pra njerëzit nuk mund të mblidhen, hajde të largojmë Edi Ramën dhe të sjellim Lulzim Bashën apo Monika Kurmaneri. Jo, nuk është. Të jemi të sinqert, nuk del njëri as vllai, s'del të luftoj për mua, sot më gocë ti rrit kalamajt e tu, ndorish kalamajt e mi. Kryetaria e LSI-s, Monika Kurmaneri, e ftuar në emisionin 7/5 në Vizion Plus, ka treguar edhe qasjen e kësaj force politike në lidhje me autopërgjimin e vëllait të ministrit të Brendshëm. Historia Xhafaj, për mua, pavarësisht pozicionimit, nuk më shqetëson fare çështja e vllait të tij, sepse ajo është një zgjidhje midis tij dhe vllait të tij. E para, e dyta, ajo është një çështje që nuk i përket, po themi, jetës politike shqiptare, i përket drejtësisë shqiptare, drejtësisë italiane etj. Çdo njeri mban përgjegjësi për veten e tij dhe nuk mban përgjegjësi të tjerë. Por ajo që të bën ty pastaj, që të fillosh të reflektosh, është a ka përdorur segmentet e policisë vllai Fatmir Xhafaj? Kjo është që lë për të kuptuar dhe për ta hetuar dhe për ta diskutuar. Pastaj, për sa i përket sulmit ndaj Fatmir Xhafës, jeni të bindur që më tegër dhe më me zell të madh janë vetë Partia Socialiste ndaj zotit Xhafa, ca që ju ka zënë vendin, ca që presin t'i zënë vendin. Zonja Kuremadi u bëri thirrje të gjithë mbështetësve të opozitës që të shtunën të protestojnë paqësisht në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Qeveria mbron ndërtimin e inceneratorëve, vetëm investimet me teknologjinë e fundit i japin zgjidhje problemit të mbetjeve dhe ndotjes nga plehrat. 107 ton mish importi i kontaminuar me salmonel është identifikuar nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Mishi që vinte nga Brazili u sekuestrua në portin e Durrësit dhe ai kishte si destinacion tregun shqiptar. Ky identifikim është një veprim i radhës i akuzë në kuadër të kontrollit të sigurisë ushqimore në importin e çdo ngarkese të produkteve shtazore në Shqipëri. Përveç këtyre dy rasteve, gjatë vitit 2018, AKU ka identifikuar dhe ka kthyer mbrapa edhe 78 ton mish në kuadër të kontrolleve të çdo ngarkese me mish të importuar nga Brazili. Nga janari dhe deri më sot janë analizuar mostrat e 178 ngarkesave me mish deri, gjedhi dhe mish pule, 103 ton prej të cilave janë jashtë standardit. Me gjithë akuzat e opozitës, kryeministri Edi Rama ka mbrojtur ndërtimin e inceneratorëve. Shefi i qeverisë publikoi një video në rrjetin social, shoqëruar me premtimin se do të jepej zgjidhje ndotjes dhe maleve me plehra. Këto pamje që na shoqërojnë prej vitesh dhe që janë burim ndotjesh për banorët e Tiranës do të marrin fund. Nisma e qeverisë për një Shqipëri të pastër duke zbatuar teknologjinë e fundit, atë të inceneratorëve, do të shmang një herë mirë ndotjen alarmante që vijnë nga këto vend grumbullime të mbeturinave. Kryeministri Edi Rama ka ndarë në faqen e tij të Facebookut një video ku evidentohet se si do të jetë ambienti duke përdorur këtë teknologji. A ju kujtohet sharra e maleve me plehra e zjarre, rreth e helmeve mbi tërë zonën e kombinatit dhe ujërat e helmuar prej degradimit në diell e në shi të mijëra tonelatave mbetje në mëshirën e fatit? Shikojeni si po fitohet betejë për Shqipërinë e pastër europiane. Mund zemrën e vendit ton përmes një modeli të ri standardesh të Bashkimit Evropian mbledhje. Përpunimi e prodhimi energjie nga mbetjet me zero impakt negativ për ajrin dhe shëndetin. Dhe gjykojeni vetë lumejt e baltës së shpifeve e të akuzave që vazhdojnë kundër nismave tona në këtë drejtim, ku për çerek shekulli nuk u bë asgjë. Sipas kryeministrit, kjo teknologji do të shtrihet në disa qytete të vendit për të zgjeruar më pas gradualisht në të gjithë Shqipërinë. Duke u garantuar se kështu do ta zhbëjnë mallkimin e plerave jo vetëm në Tiranë, Elbasan e Fier, por së shpejti edhe në Durrës e mëtej në gjithë Shqipërinë. Ju ftoj të gjithëve të mos dëgjoni zhurmën e knetave politike dhe mediatike ku golojnë 1001 të zezat kundër këtyre projekteve kaq të dobishme për mjedisin e shëndetin. Por thjeshtu besoni syve tuaj dhe fakteve kokforta të dobisë jashtëzakonshme të këtyre nismave për Shqipërinë e pastër europiane që duan për fëmijët tanë. Ndërtimi i inceneratorëve sipas qeverisë pritet të japë zgjidhje të gjithë pikave të nxehta mjedisore, pasi vend grumbullimet e mbeturinave janë shtrirë në të gjithë vendin duke kërcënuar shëndetin e popullatës. Analistë e diplomatë shohin vendimin e drejtësisë në Maqedoni si shenjë të qartë se shteti po funksionon. Madje sipas tyre, ky është një model që duhet të ndiqet edhe nga vendet e tjera, përfshirë edhe Shqipërinë.
Dënimi Nikola Gruevskit me 2 vite burg shihet si një shenjë se shteti në Maqedoni funksionon më së miri dhe se ashtu siç ka ndodhur në shumë vende të rajonit, politikanët janë dënuar për gjëra nga më banalet. Një vend që ashtu si ne ka një tranzicion të gjatë, po arrin të vendosë drejtësinë dhe të nxjerrë edhe funksionarët e lartë të shtetit përpara drejtësisë. Gjë që ne akoma s'kemi mundur ta bëjmë në Shqipëri. Pra është një temë pozitiv, nga cili duhet mësojmë. Kroatët e kanë bërë këtë, rumunët e kanë bërë këtë, përpara tyre në Evropën Qendrore kanë bërë hungarezët, polakët. Pra është e mundur. Në Shqipëri kjo duhet bëjë dhe gjithë qëllimi i reformës në drejtësi mendoj se këtë synon. Vërtet Gruevski po dënohet për një makinë luksoze, por ne dimë që shumë shpesh në historinë e njerëzimit figura problematike kanë rënë në grack për arsye banale, jo për ato që kanë bërë. Është momenti vërtet që në një vendim gjykate për dënimin për një benz luksoz Gruevski ti bëhej një gjyq moral shumë më gjerë se sa i një makine. Por ambasadori Tarifa dhe analisti Mindrozi ndajnë qëndrime të ndryshme mbi faktin se a është Maqedonia më përpara se Shqipëria në disa procese. Nuk do thoja më përpara, por klasa politike është treguar deri më sot me maturuar, edhe pse ata kanë pasur probleme të mëdha që lidhen më shumë me faktorin e jashtëm se sa me faktorin Maqedonës. Faktori shqiptar ka kontribuar, mendoj, në këtë frymë pozitive në shtetin Maqedonës, shteti fqinj, dhe vetë Zajevi duket të jetë një politikan racional. Jemi gjithmonë ai që quhet vagoni i fundit për fat keq, sepse të gjitha vendet që na rrethojnë në pikpamje të zhvillimit shoqëror janë para nesh. Sapo Kroacia mbaroi luftën, sapo hoqi Tuxmani nga skena, direkt u integrua në Evropë. Sapo Serbia mbylli kapitullin e gjatë luftrave, ajo ndodhet siç ne e dimë më para se ne përsa i përket korsisë europiane. Maqedonia është penguar gjithashtu nga një çështje artificiale siç është çështja e emrit, pra jemi koshient, ne konsumojmë retorikë demokratike, ato ndërmarrin hapa demokratik. Ne konsumojmë retorikën e peshëve të mëdhenj, ata i kapin. U shua në moshën 80 vjeçare akademiku Koles Topalli, gjykatari i njohur ndrojet pasi vuante prej kohësh nga një sëmundje e rëndë. Antari i Akademisë së Shkencave, profesor Koles Topalli, la pas një trashëgimi të pasur në fushën e gjuhësisë. Ai ishte autori i 10 raportimeve të rëndësishme shkencore për Shqipen. Të premte në ambientet e Akademisë së Shkencave do të zhvillohen omazhe për gjykatarin Koles Topalli. Pas derimit në Tiranë, ai do të prehet në qytetin e Shkodrës. Gravitet prokuroria e Durrësit, agresorët të nxjerrin jashtë loje kamerat e sigurisë dhe marrin kompjuterin e njësisë task force dhe disa dosje sekrete hetimore. Prokuroria dërgon për ekspertim në laborator të huaj audiopërgjimin e dëshmitarit X, hetuesit nisin edhe verifikimin e pasurisë për vëllain e ministrit të Brendshëm. Opozita bllokon parlamentin dhe nuk voton rezolutën për hapjes së negociatave, reagon kryeministri PD me skaner për destabilizimin e vendit. Autoriteti kombëtar i ushqimit sekuestron 107 ton mish, ngarkesa e ardhur nga Brazili e kontaminuar me salmonel kishte si destinacion tregun shqiptar. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.